Të jesh në shërbim të moshës së tretë është një mision fisnik. Anastasia Daja është një zonjë që prej 20 vitesh e gjen çdo ditë në ambientet e kryqit të kuq, në shërbim të komunitetit dhe veçanërisht pranë të moshuarve. Un kam që në 99-ën që në kone kosovarve, pastaj u hap qendra e fëmijëve të vetmuar, kam shërbyer aty, pastaj u hap qendra të moshuarve dhe kam që në 2001-shin që i shërbej pensionistëve. Mirënjohja dhe dashuria është kryefjala e këtyre viteve që i kanë dhuruar energji pozitive. Për të, nuk ka kufi ndarës. Së bashku me të moshuarit, ata përfaqësojnë një familje të madhe. Shumë kujtime më kanë bërë, shumë bresa më kanë lënë, unë i kam sikur janë familjes time, jo sikur janë veçantë. I kam shërbyer me tamam me dashuri, me mirënjohje, kur më thonë faleminderit, unë i them kam për detyrë. Me thënë, kjo punë është më tepër humanitare, se sa materiale, që të thush, nuk vlerësohet nga kjo anë. Atëre, kjo pjesë jep shumë dashuri, po merrni ju në këmbim? Marë, shumë dashuri, shumë mirënjohje. Me thënë thash, edhe ato që janë dashur shumë veta nga jeta, nga këto, unë i kam përjetu, sigur i kam pasë familjes time, se shumë ardhani që kam kryu me të moshuarit. Ndërkohë që me keqardhje pohon, se ndër vite është zbehur respekti dhe vlerësimi për këta të moshuar. Ndaj këshilla e saj i drejtohet të rinjve. Të rinjë të sotshëm nuk kanë respekt, nuk e gëzojnë. I shkojnë autobus, nuk lërojnë vendin. Kështu që duhet të aktivizohen sa më shumë, të japin sa më shumë dashuri, se do vinë dhe ato në këtë kohë. Një punë që nuk të sjellë të ardhurat materiale, por të pasuron shpirtin. Për këtë arsye, Nasta, siç e thrasin të gjithë, do të vijojë të ndajë çdo ditë me këta të moshuar, duke qenë gjithnjë në shërbim të tyre. Do të vazhdojnë ju të jepni kontributin? Do vazhdoj. Kjo më ngjall. Vlerat njerëzore në këtë kohë të pushtuara nga teknologjia, ndonse në luftë të vazhdueshme me të, nuk kanë humbur. Pasqyrimi i tyre është edhe Anastasia Daja, e cila jetën e saj e ka vënë në shërbim të komunitetit.